Mirë se erdhët në një tjetër episod podcastit Flasim. Dhe sot pikërisht do flasim me një person, një zotëri, një profesor, një mësues i gjuhës shqipe, që ka dhënë shumë për këtë komunitetin tonë këtu, po jo vetëm. Ky zotëri ka një energji shumë pozitive dhe një feedback, ta jep një feedback shumë të mrekullueshëm kur e dëgjon. Pra, përveç të tjerave, ky është njohës edhe i 6 gjuhëve. Duke filluar dhe më e fundit dhe më pse e përmenda këtë është edhe gjuha ndër të tjera edhe gjuha japonisht. Duke qenë pjesë e mësuesisë dhe gjuhës shqipe, e veçanta e këtij personi është sepse është nga një trevë shumë liridashe dhe unë e kam shumë për zemër dhe vjen nga trevat e Kosovës dhe pikërisht nga Fushë Dugaxhini, rrafshi i Fushës Dugaxhinit, nga Deçani dhe nga një fshat që ka një emër që jam rrit me atë që fëmijë, nga fshati Voksh i Deçanit. Pra sot me ne është zoti Sulejman. Mirë se erdhe dhe faleminderit që pranove ftesën për me qenë pjesë e këtij podcasti. Faleminderit shumë dhe nga ju, kënaqësi që gjendem sot këtu në mesin tuaj. Faleminderit shumë për ato fjalë miradije që i the deri tash, që i bërën një përshkrim jashtëzakonisht të mirë. Faleminderit shumë. Zotni Sulejmani, unë e kam qef me thirr Sulejman, ma mirë. Lutem. Jemi marrë me. Lutem si të duash. Po ti i ke gjitha titujt sepse ti je një njeri që ke dhënë shumë për këtë komunitetin shqiptar, je pjesëmarrës në çdo aktivitet që bëhet këtu. Dhe desha me 2-3 fjalë, kush është Sulejmani për ato që na shohin? Faleminderit shumë që më thua Sulejman, që është ai Sulejman Vokshi, Sabrije Vokshja, Asim Vokshi atje në Kosovë. Dhe unë e vi pranë nga fshati Voksh, i komunës Deçanit, rrafshi Dugaxhinit. Po atje kam lind, jam rrit, jam shkolluar, kam kryer shkollën të mesme, fakultetin e gjuhëve të huaja, me anglisht, gjermanisht. Pastaj pata rastin të punoj pak në arsim dhe vitet 80 dikun shkova në Gjermani, jetova një kohë bukur të gjatë, nga Gjermania, pastaj ka fundi viteve 90-ta, tham sinqerisht, filloi lufta në Kosovë, nuk kam për fatin e keq me dëshirë të isha edhe unë pjesëtar atje në UÇK në luftën e Kosovës, po s'pata mundësi të jem atje dhe nga Gjermania erdha këtu, edhe me familje, u vendosem ka fundi vitit 98, dhe mirë shkoi puna, deri tash mirë, u punësova në arsim edhe këtu një kohë, dhe ndjehem mirë, kohë mas kohë bëj përkthime edhe për një, është këtu një Kingston që quhet në Londër, bëjmë përkthime të gjuhëve shqipe, gjuhëve slave, gjermanisht nga njëherë, po kam pas rastin vërë me mend edhe pak edhe me japonisht, ato gjuhë që i përmendit i 5-6 gjuhë, po kështu mirë, dhe tash ka punu fati mirë, edhe nga shëndeti ndjehem. Nalemi pikërisht këtu te pak për të njoftë edhe më shumë. Sa e vështirë ishte ajo kalimi nga Gjermania në Angli dhe pikërisht në ato kohë ishte edhe çështja e luftës shlirimtare dhe unë e di se ti ke qenë një pjesëmarrës, ndoshta jo fizikisht, po ke qenë shumë aktiv në aktivitetet, në mbledhjen e 3%-shit, edhe në shumë gjëra të tjera. Qa mund të thush diçka më shumë se koha apo situata shumë e vështirë ishte para luftës që ishte në Kosovë, unë ndodhesha në Gjermani. Them sinqerisht, nuk pata rastin fatkeqësisht prapë përsëris të luftoj me armë, të jem në krah dhe të jem në radhë UÇK-s, por nga njerëz që thuhet edhe lapsi, edhe oratoria dhe kontaktet me njerëz, spari të ata gjermanët, bile ishte një gjerman që punova me të dhe situata shumë e vështirë ishte në Kosovë, në prag të luftës, dhe i thom, shikoni kur keni ardhur gjermanët, në histori që thuhet ju shqiptarët e Kosovës, kështu na thuashin serbët e ata që i pritet gjermanët me lule, mit blumen që thonë ata gjermanët, thash, kështu ju kemi prit në shqiptarët dhe na akuzojshin serbët e tjera, jam mundu në një mënyrë që opinionin gjerman
kolegë të punës, njerëz në jetën e përditshme t'ju them se kështu është situata në Kosovë. Dhe kur filloi ishte situatë vërtet në prag lufte, në lajmet në top news, që po i them ose lajmet kryesore ishin gjithmonë Kosova që kishte hartën e saj dhe flak, që ishte në flak, domethënë ishin momentet para luftës. Pastaj nga Pikërisht më fal. po të lutem. Sa e vështirë ishte? Se për familjen ju kishte lënë edhe njerëz të mbrapa, mos. Po. Sepse them që ka herë duhen rifresku gjanat. Duhen thonë në karrierë edhe ato që kemi kaluar. Unë atje isha faktikisht vetëm në Gjermani, gruan me 3 fëmijë kisha në Kosovë, kisha vllau, nënën, që me kohë ata i shpëtuan asaj më të keqës dhe kalun, sepse ne Rafshit Ugaxhini, Deçani, Vokshit i kemi vetëm edhe ato bjeshtë e larta, që në anën tjetër është Kuksi, Tropoja, Bajramsurin ato, dhe kaluan në Shqipëri, një kohë atje në Tropoj më duket, dhe pastaj edhe në Shkodër kanë jetuar mas e një vit, vllav, nëna, gruaja ime tjera, dhe gruaja me fëmijë pat fatin që e kishte një daje atje në Tiranë dhe i bëri disa dokumenta shqiptare dhe fluturoi në Bruxelles, Gjermanisë, aty u takuam dhe u futëm këtu në Angli në atë mënyrën si ku janë futur shumë të tjerë me ato kamionë. Po këtu, duke qenë pjesë aktive e komunitetit, sa ishte ajo feeling, si i thojnë në anglisht, dëshira për të ndihmu Kosovën? Ma thuj pak me në rast, po dhe ne, ose si ishte, do me thonë, ajo dëshira e madhe, si u shfaq, se shumica, nuk është se lufta bëhet vetëm me pushk, po bëhet edhe me dije, me ndihmë financiare, me... Po natyrisht se nuk ishte lehtë. Faktikisht, unë kur flas, jo vetëm ndoshta për vetveten time, por edhe për të tjerët, ndjeheshe vetëm që ishim fizikisht këtu ato ditë, sepse me mend, me tërë mirëqenien ishim, domethënë, në Kosovë, që atë DJ Flak Kosova, merrshim fatkeqësisht lajme që u poshkatuan, u vran, domethënë kishte nga forcat, sepse në radhë parë Rafshit Ugaxhinit janë është sepse luftën serbët nuk e filluan në tërë Kosovën në kohë, dhe pse ishin përqendruar ata me ato me armatime me të gjitha në tërë Kosovën, po e filluan nga zona kufitare që është me Shqipërinë, dhe thom shumë sinqerisht tu takova pastaj edhe shumë nga Kosova, edhe burrat mirë, familjen nga Shqipëria, edhe ishim atër një, bashkë gjithmonë. Pra, shiko, tu desha të dalëm edhe unë. Do thotë ndajshim atë dhembjen e mallin e çfarë po ndodh në Kosovë gjithë bashku. S'kishte këtu. Pra, doni mendim tjetër. Kjo dhe dashuria atëherë ishte shumë e fuqishme, them. Nuk dallohesh, dhe me thonë, në asnjë aspekt, se cili mundonte me thonë, sa mundësi kishte. Po, në vazhdimsi, duke që jetu këtu, si e mendon në atë tonën? Na ka ra pak ajo volumi i asajat dhe dashurisë, jo në kuptimin adhetar, po në kuptimin e komunitetit. Po shiko, këtu faktikisht si do ta marrim, sepse ishte një nivrull shumë i madh i atyre viteve gjatë luftës, edhe pasi përfundoi lufta, edhe tash njerëzit ishin familjar, qofin individ, ma shumë tash ishte pyetja se si do të rahatohen, ku do të akomodohen. Shteti ju ofroi shumë, shteti anglez, këtu na ofroi domethënë shtëpi, nuk na la pa gjana, por është një rast shumë interesant që në fillim kur një herë në zonën ku jetoj, u takuam si komunitet edhe 4-5 anglez ishin, edhe të tjerë të asaj komune, të kancellit, edhe na thanë shikoni, mirë se keni ardhur në Angli, ne do të provojmë të bëjmë të mundërën çdo gjë për juve, shkollimi, akomodimi, domethënë të gjitha gjërat, dhe bile çdo gjë, por me kusht që ju pastaj një ditë, kur ta tani të drejtën, të qëndroni këtë shtet, atëherë mundësisht të integroheni, të shkolloheni, të punësoheni, dhe ato të mira që ja u bëjmë ne juve, qoftë mira materiale apo çfarë do, na ktheni me të mirë, ju bëjmë mirë, na ktheni me të mirë. Shumë e drejtë. Shumë e drejtë, apo? Shumë e drejtë. Po,
dalemi tani te ajo interesi jon i emigracionit. Ne, si ti si unë, hym në atë brezin e brezit të parë, mbas demokracisë ose mbas luftës së Kosovës. Po. Dhe me thonë, kur hym për ju në Kosovë, kur u bom shtet, dhe për ne kur ndryshun gjanat, hyri demokracia, dhe ne pikërisht jemi ato që kemi nga 25-30 vjet këtu. Po. Si e gjete veten ti, duke qenë nga një fshat i Kosovës, Vokshi, dhe nga e more këtë dashurin për me mësu gjuhë të uja, dhe për të ardhur, se ti hyn te ato njerëzit e përgatitur që kanë ardhur, pak si të përgatitur në këtë, dhe si e gjete veten ti në mësuesi, në përkthime dhe në gjithë ato që ke bërë. Faleminderit shumë. Do ta filloj këtë përgjigjem këtë pyetje. Isha student i viteve diku 77, 78 para 80-s, edhe një shok i studimeve që i ndier nuk jeton më. Dhe një lektor amerikan. Dhe e pyet ato, ishim ne shkum në katedrën e anglishtes korridorit, edhe a jeni tha studenta anglishtes? Po. Ky djali para meje edhe pyet ai profesori, what's your name? Si quhesh, si ke emrin? A ja tha emrin e tij dhe mu dokt që nuk ja tha ashtu si duhet, my name is, që e kishim mësuar në shkollë. Dhe thom, ore ati shokut, ditë shka pyti profesor e Amerikani, what is your name? Se si the, my name is, kështu. Mu ka këthyë mu, tha, o Selman, tha, a në vokshta ati në katun, vokshta e ke mësu tha anglishtin tja? Se e kishim mësu në gjimnazi quj, gjimnazi Vëllezërit Frashëri, në Deçan. U qesha aqë shumë. Sa që me anglishtin e Vokshit, e gjimnazit Vëllezërit Frashëri, Fakultetit Filozofik Prishtinës, më rina këtu në Angli. Po nuk ishte lehtë, edhe pse unë kisha ndoshta pak më lehtë për mua, për familjen, sepse domethënë unë erdha me një anglishte. Tamam që nuk kisha fare ndonjë problem, edhe pse mësova gjatë jetës shumë, por provova t'ju ndihmoj edhe familjeve tjera. Unë e di bile disa ditë me radhë derisa sociali, se me thonë, në rahatoj me shtëpijeme, shkojshin për çdo mëngjes tërë ditën gati, në social ishim me aty, edhe vishte ishte valër fugjatësh. Edhe mu më nalën të lutem, me animu me përkthyje tjera, po kam hasë në familje të ndryshme që vërtet gjuha ka qenë një pengesë, apo barierë që këton pengesë, po me kalimin e kohës njerëzit Nalimi pak të gjuha, nga që ti e njoh si mirë i gjuhës shqipe. Dhe sinqerisht unë kam pak xhelozi se ti e flet shumë ma me drejtshkrim se edhe unë vetë. Dhe më vjen mirë për këtë, më vjen mirë që një shqiptar i Kosovës, se tash edhe të këtu len me dyshu pak, shqiptar i Kosovës, shqiptar i Shqipërisë, shqiptar jemi. Natyrisht. Dhe më vjen mirë që e ke marrë dialektin. Po dalim direkt te pyetja. Kur ishe këtu? Në fillimet e para, sa e vështirë ishte për shqiptar për t'i mbledh shqiptar, për të mësuar gjuhën shqipe fëmijëve, kalamajve, për qoftë edhe të rriturve. Sepse nuk erdhëm nga rrethana sikur është sot. Nga rrethana të më të rahat, me dikush erdhi ekonomikisht, dikush luftës, dikush politikisht. Pra, si mund ma shërët me 2-3 gjë? Po, është një gjë që e pam ne që kishim marrë thuajse në moshë dhe i bëjmë disa takime, e pam shumë të arsyeshme që të bëjmë shkolla shqipe, të cilat do të funksiononin të shtunëve zakonisht, edhe anglezët ofruan shkollat lokale, domethënë shkollore për nxënësat shqiptar. Unë e di në fillim, sepse takova dhe disa nga Kosova, nga Shqipëria do burra, shumë të mirë mësues e tjerë, dhe hapëm një shkollë që atëre e pagzuam me Sulejman Vokshin, ashtu si po mësuan ti Sulejman, dhe aty patëm një numër të madh nxënësve të prindët që ishin të interesuar, sepse që ta mbajnë gjuhën shqipe, u thonë ajo. Domethënë sepse shumë familje kishin ardhur me fëmijët e tyre të vegjël. Dhe shteti anglez kërkonte që ata të mos bredhin rrugëve, po të inkuadrohen, të regjistrohen të shkojnë në shkollë. Është shumë e lehtë fëmijët që e kapin ose e marrin gjuhën shumë shpejt,
Ndërsa për ata më të moshuar ma ishte problem. Pra atëherë ka pas një dashuri shumë më të madhe se sot. Sot më duket unë qofsha unë i gabu, po desha edhe një mendim se sot sikur ka rash shumë interesi për të mësuar. Është një rëmje, domethënë i pak a shumë sepse shiko, tash ti ne kur ishte një ditë duket pyetja në një takim si asimilimi edhe integrimi në shoqërinë angleze po zam. Shiko, ne është mirë që të integrohemi, por jo të asimilohemi në atë aspekt. Edhe është e pamundën që unë ku je pikërisht ti, te ti cili apo rrin në mes. E bërë pyetjen shumë mirë, lutem. Shiko, unë gati që e kam dhënë atë provimin në atë aspektin kur është çështja e familjes. Erdha me fëmijë e me gruan atëherë, fëmijët ishin të vegjël, 3 vjet e gjys, djali s'po i përmend tash me emra, djali, vajza djali, 7-8 vjeç, 3 vjet e gjys, 5 e tjera dhe ata erdhen atëherë unë bashkë me ta me një gjuhë ashtu që e folim në voksh, me atë dialektin me krejt, me çdo gjë. Edhe sot e kësaj dite, 3 fëmijët e mi flasin shqip si aty sikur katon, jo ndashtë gjuhën letrare, sikur tash po përpiqem unë, edhe pse edhe unë duhet ndoshta të kthej mrapa të vole sikur ç'është ma ka fol baba dhe nona gjuhën shqipe. Mirë po, unë e kreva obligimin si babë për ata 3 fëmijët e mi po flas tash ti, din të shkruajnë, të lexojnë, flasim, asnjë fjalë se flas me të ndonjë anglisht. Se si ata do të sillen çfarë gjuhë si do të flasin me fëmijët e tyre është obligimi atyre. Është detyrë, ata do të jenë përgjegjës. Unë s'do të harroj shqipen me ta dhe të flasim shqip gjithmonë. Pra, siç po flasim, gjuha, se unë jam pak kritik të pjesa e gjuhës, sepse duke i referuar aty në pyetjeve që u bën përpara, do të thonë ajo uniteti i përparshëm. Dhe sot që lidhet kjo gjuha edhe me komunitetin. Sa është bo, sa po bëhet, sa mendohet të bëhet, edhe apo bëhet sa duhet më bëhet. Për gjuhën, e flas në përgjithësi, sepse e përmend asimilimin, po asimilimi nuk bjen as i sent mirë. Jo, fare asgjë jo. Natyrisht jam me ty, me juve, të lutem, sepse mirë po jo, mendoj që ndoshta s'është ka bëhet aq sa duhet. Dhe për ne shqiptarët që jemi në diasporë, për fëmijët tanë, për familjet tanë, ndoshta mendoj që shtetet tona shqiptare do të bëjnë më shumë. Shqipëria, Kosova, që në një mënyrë të na ofrojnë, të them ndoshta kushte pak më të mira, po varet edhe sa kanë ata dhe çështjen e, domethënë, kjo len për mund dëshiru, kjo len për se shteti, ne nuk jemi se jemi pak në diasporë. Jemi një numër jashtëzakonisht i madh dhe duhet me i kthy pak a shumë syt, edhe ka diaspora. Qoftë shteti i Kosovës, qoftë edhe ai shqiptar. Po ky është muhabet tjetër. Po të lidhemi te gjuha prap duke ne te a është bon komunitet, sepse tash është rritet një brez tjetër, brezi i fëmijëve tonë. Dhe sa jemi ne, prindrit, të angazhuar te fëmijët tanë që ato të jenë komunitet, për t'ja lënë, domethënë, stafetën. Me atë sa kishim ne, u mënum në atë tonën. Apo e kam gabim? Është kjo po më duket e pyetja juve se sa ne tash gjenerata jonë si prind që jemi të moshuar dhe të pensionuar e tjera, që fëmijët e tyre, fëmijët tanë, ti inkurajojmë që ata tash brezin tjetër, ta dërgojnë shkollat shqipe, aty ku do të mësohet gjuha shqipe, që vërtet, shikoj, nuk është edhe lehtë edhe për fëmijëve tanë që janë tash nëpër shkollat angleze, sepse në jetën e përditshme në shkollë flitet anglisht, kthehen në shtëpi fëmijët, televizionin në anglisht, ndonjë detyrë anglisht, dalin sport anglisht. Domethënë, nuk është edhe lehtë. Por në një mënyrë sa më shumë me fol shqip në shtëpi spaku, që mos të harrohet, mos të asimilohen, por ndryshe është një gjë që po komuniteti a është i bashkuar tash, është i bashkuar. Nuk kemi ndoshta sikur si është komuniteti po azam për marrin Zvicër në Gjermani. Unë 2 vite kam punu jetu edhe në Zürich të Zvicrës, disa vite me radhë në Gjermani. Po kur flasim këto ishte para luftën, atë vitet e 90-ta e më herët e tjera, atje ka qenë komuniteti shumë i fuqishëm, shumë i fortë. Domethënë kem pas ato shoqata. Edhe pse edhe këtu janë shoqatat e
Ka. Po, natyrisht, ne kur takohemi, sidomos shoqatat bashkë për kur festojmë pavarësinë aktivitete ndrysh, po kjo s'është vetëm, është vetëm pak kjo. Po, natyrisht është pak, mundësisht ma shumë, ma shpesh, po edhe fëmijëve tanë nifen janë me tjetrin të botë tash një, po është nuk ndoshta është edhe mungesa e një institucioni tamam të mirëfillt shqiptar, sikur e kanë komunitete të tjera. Pra, po do të ishte mirë se ardhur. Mirë po, unë nuk jam aq i fuqishëm, bëj edhe shumë gjana në Kosovë, në Shqipëri, apo kupton ajo. Kështu që edhe ky Nizan duhet me e thonë sepse po i rrisim fëmijët. Ne ky brezi i kemi rrit fëmijët. Dhe fëmijët tanë tash do vjen edhe një kohë që do i martojmë, janë martu, do ashtu, dhe duke i lënë disa gjana on është sikur po e humbin edhe pak identitetin e backgroundin, me parshëm tonin. Unë thom se e shterruam pak këto, të dalim se kemi hyrë shumë modestinë dy, se unë e di se si e shumë aq modest. Faleminderit shumë. Dhe rrim pak të përkthimet. Duke qenë pjesëtar në shumë përkthime, qoftë në gjykatë, qoftë me çështje ligjore, qoftë me çështje sociale, qoftë me spitale, mund të thush në rast konkret që vërtet e keni veten shqiptar, po shqiptar. Më ki prek në zemër, po të më shumë sinqerisht. Arsyeja pse mund të shulë zëri pak. Raste të ndryshme, shumë sinqerisht. Sa që ka pas raste, zakonisht kur bëri përkthime të niveleve të ndryshme, të natyrave të ndryshme, kur kemi djemë të ri, vajza të re, po djemë si zakonisht ma shumë që vinë nga viset të Shqipërisë, sidomos nga Veriu, që janë në mosh, dhe shteti angles kujdeset për ta. Po, kur ata janë në shkollë, dhe kur janë ato parents evening që thonë mremet për prindit që dikush nga shtëpia aty ku janë vendosur edhe sociali marrin pjesë, dhe kur ai djalë po e zon që ka nga Shqipëria është vendos para disa ditësh apo muajsh dhe është në high school apo çfarë college, dhe notat e tina, sjellja e tina, vijimi i tij në shkollë është për marak, për qejf. Zemra më rritet, më skuqet fytyra, kënaqem, çfarë suksese tregon ai djalë. Ka shumë raste. Në përgjithësi mos më abo qefin vetit. Po shqiptar, a jemi ne shqiptar? Po. Më këmbgulës në atë që duam, për atë që dëm. Jemi për ato që duam, shiko, ka shumë raste. Pa po qefin, do me thonë realitet. Po shumë sinqerisht. Shumë të në raste takoja si djemë të ri, tash kështar kur janë të vendosin në për familjet angleze, që kalojnë shumë mirë edhe në familje, edhe familjari, kryefamiljari, e jep ai mendimin e tij gjatë bisedës, sepse në një përkthim vjen aty, është ai zoti i shtëpisë, familjes, është edhe ai çuni aty, edhe një farë RIO, është një farë reviewing officer që thonë që ai është mbikëqyrë, pra lutem, dhe kur vim te biseda ato, pytet ai zoti i shtëpisë, thot jam aq i kënaqur me këtë djalë, është i sjellshëm, i mirë, vjen kohë në ora 9 në mramje, nuk vonohet, kur në kuzhinë që duhet mësoj ai tashti me përgatit ushqimin, sepse duhet dikur të pavarësohet. Ka raste të panumërta që janë të shkëlqyeshëm, sepse në një shtëpi ndodh që ka edhe nga Afganistani, nga djemë refugjat që kanë ardhur nga vende të tjera, asin kërkues, por shqiptarët janë mu kënaq. Po kom raste kur ndonjëherë pak edhe droga, pak edhe nuk vinë me kohë, hynë ato shënimet e policisë, janë edhe këto. Po si ndihesh? Po të sinqerisht ndina i prekur, pastaj mundon edhe t'i këshilloj kështu masanetën, po të lutem. Po në djali mirë, e ke jetën përpara, shkon shkollë me rregull, sepse shteti, përveç kur ta bën moshën 18 vjeçare, atëherë nëse është i rregullt, e vazhdon edhe fakultetin, universitetin, shteti ja paguan. Domethënë edhe ka absolutisht shkollimi është shumë i rëndësishëm. Po prap po rrim pak këtu te përkthimet. Domethënë, po këto kohë e fundit po flitet pak a shumë për
flitet pak, po i shohet më shumë shqiptar, edhe në media, sidomos në media. Si e nin veten, ose si mund ta japësh një mendim tonin, a kemi edhe ne pak faj? Nuk mund të largohem nga faji, shpesh herë është edhe shumë shqiptarë, ndoshta po them një numër, ndoshta bin edhe viktim, varet në çfarë rrethi, në çfarë shoqërie, apo kupton ajo, sepse të futin ndoshta të tjerët rrugëve që s'ja vlen, që përfundon ndoshta edhe në burg, edhe dikun që apo kupton ajo. Masandenja tek këto autoritetet angleze shpesh edhe që keni dëgjuar ndoshta edhe ju aje Albanian, Kosovan, Albanian e gjana tjera, unë gjithmonë përpiqem dhe them unë jam shqiptar. S'ka shqiptar. Për si vin nga Kosova, mund të jem nga Maqedonia, po nga viset shqiptar, jam shqiptar absolutisht. Me shpirt, zemër, gjuhë, traditë, çdo gjë. Qëndrojmë pak këtu. Po ndoshta s'është pyetje shumë e saktë, po ti jemi edhe pak realist. Si është marrëdhënia, nuk më vjen mirë që i bëj si pyetje, po marrëdhënia e shqiptarëve të Shqipërisë me shqiptarët e Kosovës. Qofsha unë i gabum, po duket si një farë distancë, nuk e di se për çfarë. Në shumë ishte në raste është perfekt. Po dhe në shumë raste të tjera më duket mund. Cili është mendimi jot më mirë? Dëgjoni, është ajo shpreha që në gruni, fusha me grun, ka ajo farë egjëri, kemi thonë egjëri, apo ka në çdo kund, në thonë të lutem, dhe po absolut shumica shiko. Ka raste kur edhe këta anglezët bile unë e kom pas kur kemi qenë edhe me kolegë ndonjë përkthim e tjera, bile më pyet një herë, thot pse kandidati thot Sherman thot ka dëshirë ti t'jesh edhe ato në takime tjera me këtë, sepse kur një djalë një çun lajmërohet për herë të parë ke sociali, atëherë janë ato fazat. Mas 3 muajve, 6 muajve, është ajo review. Po për ato review si bojnë ato shikimet, e pastaj dhe gjithmonë kanë dëshirë, po pse tyja, dhe thonë, po ndoshta po e gjojmë një afërsi të gjuhës, sepse në gjuhën shqipe ka shumë dialekte, edhe natyrisht unë e pyes, sepse unë e di një rast dikur ishte një zonje me një fëmijë duket te një mjek, po edhe mjeka nuk ishte anglez, ishte polaka, nuk e di çka. Dhe e pata bukur shumë vështirësi ta kuptoj se ishte e jugut atje në dialektin gjuhë, tom shumë sinqerisht, po nuk gjati procesi shumë. Dhe këta kanë dëshirë kur janë vinë zakonisht nga Veriu që kem edhe dialektin i kemi shumë afër, aty Kukse, ato viset Veriu çka janë me në Kosovën shumë. Qa ishte një dëshire jote, duke qenë ti i lejtë kësaj prapë? Okay. Unë e di mendimin tëm, po që është edhe një mesazh që mund ta jepsh. A duhet kishim kufi apo? Po, të lutem, si ma bën këtë pyetje? Tash pak edhe me humor për ta thonë. A di pse? Po, çfarë? S'do të fare të kem kufin. Jo, të lutem, edhe unë tash sidomos aty kur kaloj se shpesh shkoj me njerë në vit spaku shkoj me kerrun, do të thonë me kerr pej Londrës 1700 mila i boj një drejtim. Jo natyrisht nga Serbia fare, po nëpër Kroacie, Malëzie, Shqipërie, hyn Kosovë atje, ka Muriçani, vjen kalim Shkodra dhe vazhdoj. Dhe absolutisht bile tash po i bjen verës më shumë. Çfarë po thon gati pa unë fare. Kofini veç sa është ndoshta kështu imagjinar, sepse në realitet ajo jo në ata policia poshtë. S'duhet me pas kufi, jo. Okej, tash të nalemi pak të ajo pasioni jot, që unë e di se cili është ai gjuhëve të huaja. Po përshtypja në takimet tona, jo se mi taku shpesh, po ke një humor të hollë dhe më ka pëlqyer një histori me atë gjuhën japoneze, me regjisorën japonez. Të lutem, kisha pas dëshirë në atë mënyrën se si e tregon ti, ta kishe nda edhe me njerëzit që na ndjekin. Faleminderit shumë edhe për ju dhe për ata që na ndjekin. Është, shikoni, nuk e di ku kemi qenë diku në një zonë të Londrës ku një zotëri, një burr shumë i mirë që zot me emra nuk do të shkojmë, dhe ishte takimin që e bëm dhe ndëgjon ai Japani nga Japonia dhe e shef edhe në bisedë bisedojmë kështu pak sepse ai tha shiko tha do Koizumi quhet ai Koizumi
Ai tha, unë tha, mendoj tha që ja vlen me bo tha një dramë, tha, pak a shumë tha mi bash do aktor, tha, po do të ai më tha do t'jesh edhe ti këtu pak në rolin me ndihmu në gjuhën japane, edhe pse atë ditë nuk e di pse s'kesh as në formë, po kur e shpreha dëshirën, tham po more do ta Po luaj. ky regjizori ishte i njoftur. Shiko, ai tha unë jam i njoftun, po jo edhe aq i njoftun atje në Japoni, po deri diku, dhe i thash po mirë, atëherë do ta lëm një takim edhe të shohim. Mirë po, unë i zgjodha ata dhe aktorë, nga komuniteti disa emra, ishin 3 burra, isha edhe unë edhe 2 gram duket. Po, shiko, nga gjuha japane, kur ai thotë komabwa genki hachu, që atë ditë, do të thonë, ishte ditë me diell, ishte bukur si sot. Genki hachu. Tash, të lutem, je kam i përdor atë japanit disa dialekte të jugut, tash unë më shumë merrem me dialektet veriore. Dhe aty përmbyllem për me vazhdu dramë. Ja, du të mi thush pak një monolog vogël, japonisht e ja, genki hachu komabwa, atëherë, se e kanë ata dhe me pak, me përkujtje. Me për atonë, sa që unë bile, kur ndëgjoj unë në telefon bisedë një kabinë telefonike, edhe të thomë shumë sinqerisht, kom pak problem me dallu edhe me gjuhën kineze, vietnameze. Man na i thuj në një 2-3 fjalë. Hachu, achi, se në një shkon kësu kur t'ishe edhe kalun karate, është e katër. Po, kalojmë nga Japonia, sepse tash edhe për shikuesit mund të jetë pak a shumë për ata që se kuptojnë, tash ka të tillë që kuptojnë. Po pra, bota është shumë e vogël. Po pra, në kuptimin. Sigurisht. Dhe kjo është një gjuhë shumë e bukur, kjo mësosh një gjuhë japonishte. Po se kur i thashën ati në fillim japonit, Neihon, Seisei, tha, you are talking Chinese, tha, kjo është kinezisht, thash, wow, po i nikoj shiu dhe aty, tha, kem po, thash, jeni me një anë. Po, pra, me kines nuk po du me pas, asi Neihon, Seisei, po, thash, dalim nga Japani. Si të qoftë, po, pak, unë e di se edhe gjuhë kryesore edhe rusishte, pavarësisht se ne, tashti na ka humbë, po brezi, unë e kam bën rusisht në shkollë. Apo? Keni bërë dhe rusisht? Po, edhe kam harru. Po mu më vjen mirë, sepse kjo s'ka të lidhe rusishtja me politikën. Rusishtja është gjuhë dhe Rusia është një shtet begë si i fortë. Dhe kisha dash një 2 shprehje rusisht po spretove. Unë edhe kur isha në Gjermani, po edhe këtu në Angli, edhe pse ato nuk kam mësuar rusisht. Edhe ne kemi mësuar atje bilisht ajo Moskva stolica SSR, Shirokoj ulici Balshoj Domoj, e tjera, rrugë Gjana, atje Balshoj teatre, e tjera. Po, që thuati как сказал на русском языку спасибо, когда я сегодня с тобой мы говорим, это говорим чуть-чуть на русском, на албанском языке, где моя, что написать mi gavarimo, e humba atë farë që kishim, po më falin kara, edhe flasim mi gavarimo pa albanski jazik, flasim gjuhën shqipe. Shumë bukur, po pak gjermanisht është. Him do t'i themi gjitha. Po, ishte ajo, se unë jetova në Stuttgart, që është kryeqytet i Republikës Baden-Württemberg. Bile ata kanë edhe dialektet shvab, se po zonë Bayern e ka Münchenin, flasin dialekt pak më ndryshi. Dhe po, unë shkova, shkurt një insert të tregoj në fillim një ngjarje, kur shkova viti ishte 82-83, nuk isha gjuhën gjermane fare. Pak po jo edhe shumë, dhe shkoj në një restorant për me hangër mëngjes, ka ora 10 e mëngjesit, dhe i thom ati ishte një njëri aty që shërbente, e mora këtë tabakin, apo, edhe thash i lutem me thot drejtën anglisht. Thash, munda më marrë këtë, një qaj e tjera, edhe ku erdhëm të ajo kaca që i thonë ata, të tillë, kjo. Ati shkam tha, ta thom tash, du ta thëm anglisht, puna që aje tha kështu, tha, sir, you are in Germany, you have to speak German, because Germany was never English colony. Zotëri i në Gjermani, flet gjermanisht, se Gjermania s'ka qenë kur koloni angleze. Tup. Mos e zgjat ma shumë dhe ne shqiptarë, i kemi fut gjuhës shqipe, anglishtës po thuj se po e barazojmë me shqipe. Shumë toponime, shumë.
Dhe kjo që i theti, se dhe unë kam jetu ca kohë në Gjermani, Vërtet po. dhe edhe kjo që i theti është shumë e vërtet. Pra, gjithë që e Gjermani, gjithë e dinë anglisht dhe asnjë se flet. Okej. Ashtu pra, unë kam pasur ashtu. Kurse ne në televizor, në 3 fjalë, edhe unë tash i thash një 3 fjalë anglisht s'kam qef hiç. Pra, po, Po kjo asimilimi nuk është. Natyrisht. Unë që kërkova ti ato për gjermanisht thashë, also die jonge man das nächstes Mal, wenn ich komme vorbei, ich versuche mal auf Deutsch mit ihnen zu reden. Herën tjetër i thash, kur kaloj këtu pranë, do po edhe vërtet mas 3-4 muaj shkova. Edhe atër i drejtuam gjermanisht me atë gjermanishte që mësova pak. Thashe, Herr, bitte schön, ich nehme 2 Brötchen, ein Tee und kleines so das und fertig. Beim die Schluss kapundi, thash, you know what atina diçka? Wissen Sie was? Ja. Thash, nuk jam as angles, as audent, thash, po jam shqiptar. Wow! Kur i kam thonë që jam shqiptar, atër vazhdoj të flas prap diçka me mua anglisht. Sepse nga historia dhe këta angles, francezë dhe gjerman nuk kanë dëshirë, secili ka dëshirë të dominojë gjuha e tij. Po prap, edhe ne shqiptar, po ne mos ta hupim se gjuha jona shumë e vjetër. Si gjuhë. Si gjuhë, si toponime, si ashtu. Natyrisht. Dhe nuk kemi pse me e marr ne pak hajde më shqipe. Ne shqiptarë me gjuha shqipe është shumë nalt. Shumë e lashtë. Tash sa po ka dalë fjalori, i ripërpunuar me gjuhë shqipe ishte rreth 20 kg, vetëm fjalori. E pra. Dhe po kalojm pak edhe te italishtja jote, se aty e ke edhe maraktia te italishtja. Po e kemi kur tafret me gjuhën shqipe më duket është diçka mësohet shumë lehtë duket gjuhë italiane. Italiania është melodike. Shumë melodike. Unë shkova në vitin 1994 a Firenze për imparare la lingua italiana dhe sepse të lutem ta përkthejm pak si shqip. Vitin vërtet 1995 të shkova nga Kosova përmes barit, Malizien bari italiano atje, sa që kur ndëgjoj një italian i thash për parësi për më marr biletën për Firenze. E pagova kursin një mujor 2000 marka gjermane me akomodim me çdo gjë. Edhe i lëshova ti rastin, tha, molto gentile, edhe kështu, tha, wow, signor, prego. Shkova në Firenze të Italisë. Edhe sa mësova une, për një muaj ditë, mësova bukur shumë, po thamë. Edhe ishte kënaqësi që ai qyteti bukur, ato lumi fiume armë, po si janë ato, pastaj Ponte Vecchio, ajo ku ka arë e tjera, po mësum historinë dhe artin italian, edhe gjuhë mësova bukur mirë kështu, pa të ashtë sepse një më pëlqen edhe gjuha italiane shumë. Bile, u bo një dasëm në Kosovë, nëse mund të them kështu një insert, apo ndoshta... Jo, pa tjede, vazhdo. Atë që ka ndodhi. Ishim në një dasëm dhe ishte ditë shtunë. Para në mëngjesi, shku me auru ati të zoti dasmës. I bo për hajë. Po, me a bo për hajë, kështu. Ishim një 10-12 persona, ndoshta edhe një ka qenë maj vjetër se unë në bosh, po une, kështu unë edhe si plak me mjekër që po dukem, kush po folë thasha pa, të të gujnë një rast po. Gjatë luftës në Kosovë që zilante, do më thonë njerëzit që shkuan edhe nga Kosova përmes Shqipërisë, detit atje kalun në Itali, një mërëmi thot gruaja burrit, amar burr thash, qumar thash po tha, që të ndugu i tha mërna, pak buke, pak meshe ta bojmë darkë. U qu kjo qitja të setën krive edhe u nis vetë me vetja që s'kesh mësu italisht 3-4 javë sa ishin shku. Hyrin shitor aty, po këqyrë, ja boni ai buongiorno, ai dhe leone këqyri, se kishtë thonë gruja, pak buke, pak meshe, kjo ja boni tha, un poco di buco, un poco di misho, adi pak buke, pak meshe. Ka thonë, qa ditë? Ai kishtë qëllu shqiptar. Kush ai Shqitsi, edhe ati që ju këthyaj, për kokën e asaj nane, si dice un poco di carne, un poco di pane, un poco është pak, un poco di carne, mishë, u këthyaj në shpim rapa. Që grua tha, tha njëri, tha, mësove italishten, tha, ai italiane e shqiptari. Jo, tha, një falimendesh, tha, valla, du të falenderojmë, tha, të dy. Kishin pa qitë një flima, shamdena, aja që unë atër shqiptarë një ditë tjetër. Kështu që po, gjuha italiane është e le. Mirë, Sulejman, po thrim pak edhe një pyetje, pasi jemi bashkë të gjuha dhe të përkthimi. Duke qenë gjithë kohës i angazhuar me këto përkthime me një ditë gjermanisht, një ditë anglisht, shumicën anglisht.
pyetje, është pak pyetje si kot po du me ta bon. Okej. Cila është ajo që ta ngrohë zemrën, ose a e përzin ka herë atë gjuhën tonë me ato gjuhët e tjera. Po shiko, thom sinqerisht, nuk ka gjuhë tjetër që duhet vetëm mu, po secilit shqiptar që është shqiptar, gjuhën shqipe, absolutisht. Mirë, po pastaj vjen gjuha dhe tjetër, si e dytë, ndoshta në këtë rast jemi këtu në Angli, në jetën e përditshme, jashtë shtëpisë kem anglishten, edhe gjatë përkthimeve, kom pas e fletim edhe folem edhe ma herë, ndoshta raste të ndryshme, edhe raste që më kanë bërë edhe me emocionet të ndihem shumë mirë raste, po nga njerë edhe ma me ndoni që i ka ndodhur. Për shembull, një djalë një ditë kohëve të fundit e kishte thy komen, një aksident në komunikacion, dhe ishte me ato shtagat, 25 vjeçar, vetëm krejt këtu, prindit Shqipëri, mërzitej shumë, i thash kur ajo, dhe pse ajo komen e kishte edhe me metale, me diçka gjana, sa e nisha sikur ta kishte thyer ndoshta djali jam, ta kishte thyer shumë avulton. Tash një mesazh, duke qenë në rolin e mësuesit të gjuhës shqipe, po edhe këtyre gjuhëve tjera, një mesazh për këtë brezin e ri dhe brezin e atyne që vinë në rishtas, këtu në Angli ose edhe kudo në Europë që marrin rrugët e kurbetit, cila do të ishte një gjë specifike kashi gjuhës dhe kashi komunitetit tonë shqiptar. Unë po them këtë, jetova gati 20 vite në Gjermani dhe një popull që nuk asimilohet kurrë, ma mërmendja jonë turqit, greket edhe italianët. Atë ka bile thuhet se në Gjermani janë mase 4 milion turq. 5. Ndoshta edhe 5. Pra. Edhe për 40 vjet unë e di një herë një turk e takova, nuk e di 3-4 fjalë që dinte gjermanisht aso kohë, thom që sa vjet je arkadash, se më janë tash me turqisht i di një 2-3 fjalë, më shumë s'di, 4 s'di, ndoshta po. Tha 40 vjet, 40 vjet, 40. Thash për 40 vjet, 4 fjalë turqisht, tha jo, valla jo. Jo, pse tha? Kom tha komunitetin i kemë edhe shqitorë të çdo gjë turqisht ta s'podu, Pra, pra, tashti te ne shqiptarët, po flasim që jemi këtu në Britani të Madhe, është gjuna, është mëkat i madh që për me hub gjuhën e traditën e këto, unë edhe si prind, edhe prindet tjerë, edhe ne duhet këshillojmë të jemi sa ma shumë. Bile një ditë ku ndëgjum që thot një zonë nga një zonë e Shqipërisë, shkolla shqipen, këtë vend është shkolla mas pari shtëpia ajo shkolla, prej aty. Fol me fëmijët tuaj, bëni muhabetin e në Shqip, atër edhe shkolla është një plotësim që janë ndihmon dhe mos ta harrojmë gjuhën. I dashur pak a shumë ne i tham gjanat. Ato që më kryesorët dhe tash kam qefën ta bëj test vogël me pyetje përgjigje shpejta, sa mundesh mu përgjigj ti, po du me marrë edhe një mendim pak a shumë më të kualifikuar nga ana jote. Po filloj me largimin, shpëtim apo humbje? Humbje, po edhe shpëtim në një mënyrë, i ka të dyjat kisha pas me thoni i ka nga pak. Sakrifica, zgjedhje apo detyrim? Detyrim, po edhe pak që zgjedhje, po të dyjat kisha pas. Të dyja i ka të dyjat, pa, sepse. Te identiteti, te ajo që unë alëm. Pa. Rrënjë apo rrugë? Ja, identiteti është një rrënjë, s'mund ta ndryshojmë identitetin, je shqiptar, nuk... Përkatësia, do me thonë ne, iluzion apo nevojë? Ja, është nevojë, edhe pse ka ndonjëherë iluzione që po... Përkatësia është nevojë, është pra, identitet, me ditë se kush jemi. Me ditë po, Liria ka çmim apo kufi? Ja, liria ka çmimin, sepse kemi dhënë çmim të madh, ma shumë se ç'duhet. Ma shumë se ç'duhet, domethënë me fitu liri. Kush mbetet kur le gjithçka mbrapa? Kush mbetet kur le diçka mbrapa? Po, kush mbetet kur le gjithçka mbrapa? Shenjat e kohës, domethënë,
kur mbetet diçka, kur absolutisht. Okej. Ikja, që e lam atë vend, është humbje apo rilindje? Ja, kisha pas me thonë humbje, sepse ikja nga vendi yt, ti ke humb, domethënë, humb atje fshatin, shtëpinë, vendlindjen, dyqysh në një mënyrë të ka humb, ndoshta jo për gjithmonë, që kthehesh një ditë, por është më shumë humbje. Dhe tani e funit, Kosova, Shqipëria apo Anglia, Londra? Po, unë kisha pas me thonë, shiko, me qenë se jemi në këtë shtet, po s'mund ta qesto para Kosovës si Shqipërisë, absolutisht, që është Shqipëria, Kosova, edhe Anglia. Ne, kush që i kemi pasaportat angleze, udhtojmë në të gjitha anët, mirë po ky shtet na ka ofruar, na ka stërhuar, na ka dhënë të drejtat, po nuk do t'i harrojmë viset tona në vendit shqiptare. Suleman, të falenderoj shumë për këtë bisedë, paka shumë qiltër, dhe je i mirëpritur edhe rradhë tjera, se kena qa me të regu, ky ka limit, ka një orar ky emisioni, kështu që na duhet edhe me ndërprej për shkak të minutazhit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që isha në mesin tuaj, isha musafir juaj, shpresoj që edhe ndonjëherë tjetër jeni mirë se ardhët më ftoni. Edhe për teje shumë faleminderit dhe faleminderit edhe për juve që na një gjutë në këtë emision dhe shifemi në emisionin tjetër. Shumë faleminderit.